Riprendiamo questa sera una piccola tradizione che abbiamo avviato già l'anno scorso di incontri, di presentazioni di autori italiani in traduzione albanese e riprendiamo anche un'autrice che ci è molto cara, che è Grazia Deledda. E oggi, grazie alla pubblicazione che è stata fatta dalla casa editrice Albas, e abbiamo Rita Petro, che è l'editrice, che interverrà più tardi per un saluto, possiamo presentare questo secondo volume. Io vorrei semplicemente ringraziare prima di tutto l'editore che si è preso questo compito, diciamo, di pubblicare un volume così importante per la storia della letteratura italiana, di un'autrice che, come sapete, anche in Italia ha segnato un momento storico molto particolare. Ha preso un premio Nobel negli anni 30, è stata la prima ed è l'unica donna scrittrice italiana ad essere stata insignita di questo premio così importante. Poi ha avuto un percorso, diciamo, di ricezione che ha avuto degli alti e bassi e momenti in cui è stata molto letta, e speriamo oggi torni ad essere letta quanto merita. Além da minha Instituto Italiano de Cultura, quando você tem a livre, isto é uma iniciativa que, no facto, me propôs, e no filme, professoressa em Zerua, da Deta Libra, propôs-me por tu purgar título, de por tu botuar este livro, do cilin, né, do vazhdojmë me këta autore, do të bëjmë dhe botime tjera, apo jo? Do Po. Deta dhe Ermira. Shri që është një kënajsi që ne sot të bashkëdisedojmë, libri, ka disa kohë që ka dalë nga shtypi dhe është një kënaqësi sepse ai ka qenë në duart e lexuesit. Ne kemi bërë disa promovime, disa bashkëbisedime dhe është kënaqësi kur je edhe me njerëz të cilët edhe i kanë lexuar librin. Pra nuk është një libër i sapo dalë që kemi marrë një vlerësime shumë të mëdha për botimin e këtij libri, i cili i takon sërish të autorëve klasik dhe modern. Ne si shkëmbotuese Albas kemi botuar disa autorë shumë të rëndësishëm të letërsisë italiane. Do ta nisja me Magrisin, një nga autorët më të rëndësishëm të këtij shekuj. Do vazhdoja me Zvevon, do të vazhdoja me Macukon, e cila është përkthyer në 26 gjuhë. Do të thoja që është vërtet një grua dhe një shkrimtare jashtëzakonshme, e cila pa mbushur 20 vjet shkroi që unë tani do të mbush 20 vjet, po kur të arrij moshën 30 vjet, unë do të shkruaj për të gjithë misteret e këtij ishulli të Sardinisë e vendlindjes tonë. Perché amo tradurre Deledda? Perché in Deledda ci sono delle specificità che non ho scoperto in altre scrittrici o in altri scrittori italiani. Io per fortuna sono entrata diciamo, nella psicologia della scrittrice Deledda. Sicuramente ho cercato sempre di poterlo trasmettere tramite le traduzioni, e chi è un lettore attento credo che possa capire la maestosità del linguaggio di Grazia Deledda. Anche dei temi che magari ad una prima vista sembrano piccoli, però nella maestosità della scrittura di Deledda c'è sempre da meravigliarsi. Quindi mi fa piacere che portiamo una seconda volta ancora Grazia Deledda, come anche Rita e il direttore hanno sottolineato, è l'unica scrittrice finora in Italia ad essersi aggiudicata il premio Nobel in letteratura. E questo libro è stato pubblicato in italiano nel 1915 e siamo nell'epoca quando era la prima guerra mondiale, quindi non era una situazione pacifica, ma l'Europa era in guerra. E quindi Grazia Deledda ha scritto in questo periodo ed è una scrittrice molto produttiva. A me fa piacere conoscere Deledda anche come poetessa, e quindi mi sono meravigliata anche delle sue poesie. Insieme a Ermira stiamo preparando un'antologia
in cui abbiamo anche coinvolto due poesie, abbiamo inserito anche due poesie di Deleda, che veramente mi sono meravigliata perché credevo che Deleda fosse brava a scrivere solo la prosa, però è talmente brava anche a scrivere la poesia, e la prosa e la poesia di Deleda sono come due gocce d'acqua. Semplicemente una prosa, una poesia che tu la scopri nella prosa, e nella poesia scopri anche la prosa di Deleda. Ecco perché dico che è una scrittrice molto ma molto grande. Dëshira personale e çdo përkthyesi për të krijuar paraprakisht një kulturë të përgjithshme nis me një të veçantë që tek Odeta unë ndesh. Është kurreshja saj për të mësuar më shumë për para rreth autorit. Pasi bën të njoje të paraprake dhe leximet të ndryshme, ajo krijon kështu një lidhje midis përkthyesit dhe autorit. Ana e dytë e besnikërisë në përmbajtje dhe në formë, pastaj do ndalë edhe këtë rastia, është profesioni, misioni saj si gjyhtare. Në këtë mision, pasurimin e sheh përmes përdorimit të leksikut dhe strukturave sintaksore, për të cilat ajo përkujdeset në mënyrë të tillë, duke patur parasysh së pari procesin e të shkruarit dhe tjak të autorës. Rrjedhja që kërkohet në gjuhën mëm e shtyn përkthysen të bëj që themi ne ato tradhinë e parë, por jo në përmbajtje, por në formë. Deleda është një shkrimtare që nuk kuptuar në kohën e vet, dhe ti qëndrosh besnike një stili që për nga parimet duhet ta ruash me fanatizëm, krijon cilësinë edhe të veprës, por edhe njëkohësisht edhe të përkthimit. Çka realisht tregu shqiptar e ka vuajtur, e ka simptomën e vet, përkthimet e dobta, të cilët e rëndojnë jo vetëm mënyrën e të lexuarit, por edhe lexuesin vet kur merr një vepër në duar. Thank you.